Kolegët miq dhe artistët i kanë dhënë lamtumirën e fundit violoncelistit Gëzim Laro, i cili është ndar nga jeta ditën e djeshme në moshën 70 vjeçare. Një nga kolegët dhe shokët e tij të fëmiris Vladimir Papo, me sytë e përlodhur flet për këtë ndarje me një tjetër artist nga familja Laro. Gjithashtu kompozitori i njohur Robert Radoja shprehet se humbëm një artist të madh, të cilin vepra e lën pas e bën të pavdekshëm. Ktu janë me 10 pedagogë dhe student të tij që mund të flasin për të, po un kam privilegjin se jam shok i tij që ditën e parë që kemi hyrë në shkollë. Dhe kjo na ka vazhduar gjithë kohën që kemi qenë, derisa kemi mbaruar shkollën dhe në opera së bashku. Pastaj unë ndam a jerdi shef katedre këtu. E njohë si njeri shumë të talentuar, violoncelist shumë të mirë. E njohë si spalt teatrit, operës dhe të baletit. Ishte njeri shumë e rëndësishëm për orkestrën. Këtu ka qenë me shumë kohë të gjatë në Akademinë e Arteve dhe ka qenë një organizator i shkëlqyeshëm. Ka qenë instrumentist jashtëzakonisht i mirë dhe më thënë mbahet mend si nga muzikantët më të mirë që kanë nxjerrë kjo shkollë, sepse kishte një talent jashtëzakonshëm. Dhe me këtë rast unë duhet t'i bëj thirrje si vlonjat, si shok i tij dhe si qytetar që dhe Vlora duhet bëj shumë më tepër për këto vlezër të shquar, që është Gëzimi, është Kujtim Laro, kompozitori shquar, që na la kohë për para dhe vllai tjetër që kanë kontribuar shumë për artin në Vlorë. Një ndarje që është e natyrshme, pritet gjithmonë me dhimbje. Në gjithatë, kur shikojmë që njeriu e ban jetën plot, edhe cili ka dhënë një kontribut të paçmuar në lamin e si solist, si violoncellist, në lamin e pedagogjis, edhe në lamin ka drejtu gati 20 vjetë sektorin e fakultetin e muzikës. E të kur len një gjatë kaq të vyër, një kontribut kaq të madhë, atëherë vërtet kthehemi në atë mendimin që njeriu është edhe i pavdekshëm. Gëzim Laro do të mbahet mend për kontributin e tij artistik sa i takon interpretimit të pjesëve instrumentale në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit deri në vitet 80 dhe më pas si pedagog e shefi katedrës së muzikës së dhomës në Akademinë e Arteve. Mes të tjerash ai ka qenë pjesë edhe një trioje të muzikës së dhomës së bashku me mjeshtrin Ibrahim Adhi dhe Anita Tartarin.